shumë kanë rrjedh në jetën tënde dhe ti u bëre nën shtat nën ose kuptova që do bëhesh nën 7 muaj pas ikjes së Denisit në jetë. Si ishte ky momenti? Denisi më tregoi. Ti ke bindje për këtë? S'kam bindje. 7 muaj pas i kishte ikë Denisi, ishte në tetor. I'm telling about the kids. How they came to our lives. Më doli në ndër. Më tha, se kisha pa në ndër asë herë. Më tha, mami, mam. mam, gjithë shumë thirte. Hajde shikojnë fyrshek zjarë. E më duke se isha një vend të mrekullushëm, lartë, dikun. Gati sa se prekja qilin me dorë. Edhe më duke se aji me la duke par këto fireworks, ku që edhe bluhe, edhe iku, hipi do shkall, edhe iku me me dashurën e ti që kishte pas 4 vjetë. Më duke se mori do shkall dhe unë po shikoj ato një mrekulli në qilë, bluhe edhe të kuqe. Më zgjoha nga gjumi, edhe nuk menova si gjallë, përveç se kam pa një ndër bukur. Edhe i thash, I told my husband, I said, I saw the most beautiful dream, fireworks, like red and blue. You want to say something about that? That when I saw Dennis in the dream and yeah. He found out about the kids. Well, she said that, you know, Dennis went to Jesus. Ajo tha që Denisi kishte shkuar tek Jezusi dhe që donte të bekonte maman. Më tha që kishte lindur për të qenë nën. Ishim të dy të bindur që mendimin e Denisit për ne. Ne shkuam tek Jezusi dhe tani kemi Grace-in dhe James-in. Grace and James. So it's yeah, amazing. U zgjova nga gjumi, edhe nuk isha mirë, domethënë nuk më ngjojsha as mirë. Por isha komplet e kputur. Edhe më thot, hajde shkojmë te doktori. Shkoj te doktori normal, bëjnë teste siç bëjnë normale, më thonë ti je shtatzan. Unë isha në një mosh 43 vjeçare. Që për në Amerikë, kalohet 35 vjeç, nuk quesh më një nën e re. Për të... Tradicionalisht, le të themi. Nuk pritet që të bësh nën në atë moment. Nuk pritesh. Mm. Ti vete prisin? Sigur e ndjenja, po prapë kisha të frigën se... Sigurisht, ajo që kisha kaluar këtë. Ajo që kisha kaluar. Edhe... Më tha me shku në doktor normal. Më bën testin dhe gjakut, po tha je shtatëzën. E konfirmoj, atyra duhen kalojnë 4-5 javë të din, dhe me thanë. Po. Se si rrez zemra, edhe... Nuk keni sot dy fëmijë të jashtëzakonshëm, janë yeah. Minjak, djalë dhe vajzë. Yeah. Duhet si shenjë e fishek zjarëve blu dhe të kuqen, qoftë të flasim metaforikisht për besimin. Po. Edhe superstitionet që kanë lindë. Unë fola gjatë me avokatin tëndë. Si nuk u dorëzove ti të shkosh nga një firmë, nga një, e thash anglisht, nga një, le themi, shoqëri që avokatës tek një tjetër nga më të mëdhaja të shkove dhe nuk patë asë një dyshim një moment saktuar që ti këtë qështilu dhe fitosh. E di e ti këtë. E ke ditur deri në momentin e fundit që është marrë vendimit. E madje në salën e gjyrit ishe ti që i qetësoje avokatët dhe qetësoje gjithë pjesë marrë si dhe ne kemi një vendim pozitiv këtu. Ka qënë e vështirë për ty që të përfajsohesh nga Mike Morris, më i rëndësishmi avokati këtu shumë. Qëfar të bërit shkosh në këtë trajektore e qartë fare? Evidencat, historia, edhe krenaria që kisha nda ideale, dosha, unë doja të vërtetën, e dosha për Denisin. Dhe di e shumë mirë që e vërteta e të të mirë të të bënd të krenare. Po, të më bënd të... A i kishtë marrë një ilaq për të mësuar. Mësuar. Edhe ilaq që nuk e mbyti atë, se ti kishtë në dhanë vetëm një, kishtë të mbaru aty edhe një kokër nuk të mbytë. Por ata nuk kanë mbaruar aty. Ata ja kanë hilë në ujë, ja kanë hilë në kafe mrapën. A doza që është gjetur në trupin e Denisit është 80% më shumë se sa normalja. Apo 80 herë? 80 herë. 80 herë. Yeah.
He knows better. How many percentage was found in Dennis's? Is it 80 times or 80%? 80 times. 80 times. So 80 herë, praktikisht kam vizuar dhe unë 80 herë, më shumë se sa normale. Kështu që edhe evidencat që kam për t'i tregu në gjyq, që i pan gjuria, këto tre djemë tjerë kanë fillu të komunikojnë me njëri tjetrin, me anë mesajëve. Edhe shoku i Nikolos Remington i thot ti e murder. I thot ti e një vrasës. Ti e një vrasës. Ai tjetri që ka ardhur bashkë me Nikolas në shpinën e Paulit. Në një moment i thot ti e vrasës. Ti ai ishte shumë keq e ti prapë i jepshe më shumë. Ti e vrasës. Ti unë i kam thënë Olgës, edhe i kam thënë Kieras. Olga është ajo goca që i ka dhënë videon policisë. Ne faleminderit saj, jemi ku jemi sot. Sepse ajo e ka regjistruar videon mbi telefonat e tyre. Po. Sepse këto video fshien nga Snapchat-i. 24 orë rin, ajo kur është gjunë një mes, Olga, është një vajzë nga New Yorku, ka kanë në shkollë me Denisin, edhe është një shoqe shumë e mrekullueshme, që një shoqe si ajo shtirë, vështirë të gjesh. Arritit të jep të drejtsin në përmjetët të rëgjitit. Po, ka marë telefonin. Ne video t'i kemi. Po. I kemi në disponim. Dhe ne do t'i mbajmë videot sepse ky proces vion. Ti, jo vetëm që nuk ke lidhje me shifrën financiare, 75 milion dolar, por nga në tjetër duhet themi dhe një momentum tjetër, ose disa momente tjera, që të thonin, lëre këtë gjyq për kaq ose për aq, për gjysëm milioni, për një milion, për dy milion, dhe ti thoi, jo, do t'a vazhdoj se s'kam lidhje fare me parat në këtë gjyq. Dhe ajo video u regjistrua nga shoqja që është sot pjesë e dokumentacionit apo evidencave që do të përdoret përsëri në gjyqin e radhës. Ndërsa ne vinim këtu, stafi i Top Channel dhe Top Story ka shkruar të gjitha autoriteteve të mundshme që lidhen me këtë ngjarje dhe ti më the ndërsa unë zbrisja që kemi një lajm të mirë që çështja është rihapur për një vijimsi tjetër sepse vrasi ka dalë në gjyq nga burgu apo jo. Na e shpjegon pak këtë. Ja, ta shpjegoj se si ka ndalë nga burgu edhe se si u hap prap kesa, mundet me shpjegu edhe burri jem sfida që kalun. A ishte në burg për 2 vjetë. U dënua me 26 vjetë plus për jetë. 26 vjetë u dënua nga një gjyqtar. Po këtë të drejten, si gjdo kun në vendet e botës, këtë drejt me shku në kort në apel. A i shkoj në apel, edhe në apel ra COVID. Atë vit. E mori një gjyqtar tjetër për një vit, edhe vendosi që t'ishte dita e gjyqit, si më thonë nga nëntori i 2000-shit.